Shko valla mi që se betët, mi që se betët. O shëshyrë, shëshyrë për mbajtër, shëshyrë. Ka ishte vdekur për qik mashku. Po, ishte shumë e vdekur për qik mashku. Të duke. Ishte shumë. Qa petin e i gjatë dujë, qa petin e i gjatë? Po, lërë më shënë e vogërë ti tash mos u kapë gjithë me moshë, se na mos më detyrot të aprish gjithë fjallorin, se së është nevoja. Qa peti atë në i gjatë, në i gjatë që si shte normale? Po jo se për një tatuash të qpimu, qpua, këta ndë... Po mirë, shpuave në lëkurë shpirë, tatuash. Nuk të ofendoj do njëri dhe nuk të tha njëri gjithë, është mendimin tim. Është qa peti aty që si shte normale? Më falë ti. E përdaj, që ke? Se ka ofendime përdaj? Për ty ishte shumë e letë, për ty ishte shumë e letë, zema. Për ty ishte shumë pak, shumë pak. Për ty nuk e di se qa mund të them tjetër, ma ato gjeste që ke bërë. Nuk e di se qa mund të them tjetër. Kam pepur gjëty, kam ofendoj gjëty. Nuk më ofendoj të ti ma. Po atëre qa ke, po qa ke me gjeste të mija? Për dhe shumë kam pepur ty. Qa du në kam, ti shikove primet e tua, zemra. Shikove primet e mija, edhe unë bëqa dhe dua. Edhe unë bëqa dhe dua. Ti e moral që për i pi që mos t'i pej që të të... Po që nuk duhet të qa bëju më falë një sekundë, se... Qa nuk peti atë ishe nuk ishte... Qa nuk peti ishe nuk ishte normal aty. Qa nuk peti ishe nuk ishte normal. Ato ishe peti në takimin ti që të nuk normal. Pa me lak, se nuk jam lesbike. Qa peti, takimin ti... Ishte në gjithë që ti nuk e bënë në përdiqëmëri, se po na që disni ju këtu brënda. Nuk bënë ti në përdiqëmëri ato dhe gjëra është me motor. Me një djalë që një fjashtë, nuk shkontja, nuk puthesha, nuk... Vazhdo një pjesën tuaj. Si vazhdo. Si vazhdo. Si e jam vëtë përgallë. Ti si e morash me i bërë. Pa, unë i bëj, unë i bëj, unë i bëj, që në remendimi tim. Okay. Dhe ti ku ishte përdoj e të shëtë prish? Me kam të me shkut me zorë. Me zorë, zë gjë. Po, doja me usi arru me ty. Po, për qa? Se gritë se gjë që të kocë, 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 kocë. Dhe si e jo matë e inë, zë gjë. Po, s'ke matë? Po, e fami. Po. Fami. Ashtu të gritë? Ashtu. E po, më betë shefi që kam arritur të të prejkë, se dhe pak. Ashtu. Po. Po, di kom ke prejkë. Ku? A ti po shkenë mësë. Ati është maj dhimshme, s'ka gjë, ati është maj dhimshme. Ashtë. Pa. Që gjithi të kështë për të qëruar, bjeri shkurt, se s'kam kohën nga koha i me të shmarë të mere me fëllë të të dhe. Tiki. Do me ikë. Po falë me, a jam duke të të gjuar, falë, hajtë shpre u lirë shë, bjemi në të dyja. E me ikë, a do me ikë. Hajtë, qëllë. Se të Apo me purdra. Apo mi e purdra? Apo mi e purdra? Shtu? Apo mi e purdra? Ti, sura t'ja, po me ec me gocë andej. U bërë t'ja andej. Po ec me andej.